Mjafton çkëtko ta ekspozosh para kamerës të një telefoni të mençur dhe vetëm me një klik e qasje në internet do të shfaqen të gjitha lokacionet e vaksinimit në vend. E bele këtë kod e gjeni në përflet pagesa si kurse këto të postës së Kosovës. Kjo e fundit shtypje në këti informacioni digital e ka nisur këtë dit. Posta Kosovës ka po një marveshë me Ministrinë e Shëndetësisë që të informojmë qytetarët e Kosovës për mes flet pagesa të cilën e kena printuar me një këtë vaksinio për termin kudë. Por disa qytetarë thanë se nuk e vërejtën këtë detaj që gjendet në një cep të flet pagesës. Ju, valla, me thonë drejta nuk e vrejta, se me qenë se dhe jënë vaksinu. Probleme që nuk jënë vaksinu nuk është që nuk kanë informu ata se ku mu me u vaksinu, vë që kanë zgjedhë për mës me u vaksinu. Me gjitha të, punojësit e postës thonë se njoftojnë qytetarët ko pas kohe. Po, ka shumë për atyne që vrejnë, mi po dhe punëtuar të këtu i informujme edhe shtë. Kjo nisë me Ministrisë së Shëndetësisë, pas rënjës e interesimit për imunizim, pritet që të zgjerohet edhe në kompani të tjera publike dhe private. Që ato të përfshijnë në flet lëshimit e tyre, në kupon të fiskal të tyre, në SMS-et që i drejtohen qytetarëve dhe klientëve, me mesazhe që përfshijnë tiret për vaksinim. Informimi do të bëhet edhe në hapësira tjera publike. Do të vendosim stickers me QR code në për zonave frekuentim të lartë, themi këtu ashensor në për komplekset banesore në Prishtinë dhe qytetet e tjera të zonat ku ka semafor ku qytetarët presin. Deri tani në vend janë administruar mbi 1.600.000 doza të vaksinës. Se cili interesuar për këtë proces mund të bëj kudo e kurdo, pa tërmen e parënsive në banimi e shtetësie.